Pasha Zoti. Me katon s'ko. A, birë, po s'pas kanë lulu pemt. Ku, po i vallohi veç po kokush se me të na shtres të, po arrihet në shehër në atë farë timit kerrev, të konë këtu. Ku, qarë, krejt pas kanë lulu pemt, mashallah ju ku. Hye! I na bo budallet farë shehri atje, pasha shpirt e nusë. E kom vrejt këtu moshnit ma mirë po më punojnë, po më funksionojnë, po hinë funksion. Atje po bllokohem. He vallahi billahi. Rifo! Ue Rifko! Rifko! Kvesh ma ka zatet shpirt. Unë që në vesh kjo nuk ninë. Qysh po më i rri mrena më në këtë farë kohë, në këtë farë. Rifko! Qare Lefko, Lefko, Lefko. U dre si e bre? Ta t'janë të varë, ba, që o bo, bre. Qa po me kry, bre, din që knej? S'po më le punë si njeri me krye që o bo, ta shë, bet Lefko. Qa, mara, çfarë, mara, çfarë, çfarë? Natyre, çfarë, qysh ka gjelbrume, qysh ka lulu pemt, mara, ti po rri mrena atje si e budallme. Kjo natyrë këtë nasë, o besë, këtë nasë, më të knu zemra. Sha Zoti, mu ka mush menja Rif. Hëj. Me të shit banesën Fushë Kosovë. Pasha Zoti jo. E me orë që të. Ashtu e në pak ma së më thirë, s'po më lemi po do punë, a besë, atje mrena, po ko shumë punë. Farë natyrë. Hajtë veç kallëzëm të të këshysh, farë me një kiti, a ma mirë që tu, që këna rrnu hënë e dënë, a që atje në shehër, ku po rrim që atje në beton. O, vallo, e sa për ajre, për mushknie, për zemër, e për zërë, E për zhulludac, e për çdo sene ojre që të bjesh. Atje po knosh, nëse po kam me dole, këtë ku me dole? Ku bre po knoqesh? Tu më radia sa të në Fushë Kosovë ne u knoqa. Oh, Zot, o Zot, po mira besh. Ha, për me dole, atje ma mirë. Dhe dolë si mbrinat, po, po që ki me dolë, maj më që që, del të pemë që atje që kanë lëllue, del në bosh që poshtë, del mas shpia atje livadhe të këtena i të reka atje. Dash me, vallohi jem dol bëll, sovjet besh, vallohi jem dol, ja u dol, Rifa ja kërkosh që shtu ka ka. Po, vre, pjesa njëri sa kallabloku, sa hajmë një. Qa me bo a besh? Nuk di ka so bashka pasules. Pa i pasuli që ta është tani shro. O, është ojri i flesht është aty, frymat në zine, të në zi që që po lakman, me dole, me të dole. Me që të shë që pesi ligen këto besë që mjetë me ka kanë hecë, tu ka ka thoj, pas ka pa thoj, mrozi këtë lulë, që ma ka jap me atra. Pa i vadit kur pa ju nejtë goti. Që Po ta sheher, krejt ka më thonë këtu. A kina e sanë me thonë se po himrana e ka më do pun pa ba. U, pa që që. Harrova ke, që, që të më mërej kofe? Pa ti se s'po kallzëm, po po zgot këtë, po më qëtë, ka dërmas bregu shellë, ku tu në si... Që të maj kofe, mos më shurdhe? Në të që po shkaj. Ta më dhosë, thëryemen, që së më lera atë. Hel heq me rela. Je, vallah. Fa me dhjetë. O bje që dhe herë unë së hurreva me të 10. Fa kofje për danë. Që me çfarë kofje u kështë ma prune? Po jo për së harrova me të 10, fu për danë. Ta parotit ma kjetët që të ma. Mo kjote, a deshtë një kupuqino? A bo... Qëre kupuqino? Që të ma mëre kofen si gjithë si ma këcit, më që e bo bëdollë bre? O, se që thash vështë nëraj pak. Që çfarë kofje unë kështë ma pruni? El hesmirilla. Pasha, Zoti, unë nuk shkajnë sheherë, mo. Jo, jo. Jo, më po këtu, këtu, këtu e jeta brati është. Të merë është. Si qa po lakmojnë me burë. A dhe do të ri. I ka do farë. Ne, është do farë diskoteka, është do farë po ples të zi, qa po lypin aty në sheherë. S'është për ples sheheri. Jo, bre, pas katunit atar, tash të ybrin, tash të në... Kalloj gjuna me vetë vetën, po hi, pasha shpirtin e nusë, ku e shumë menqe. Që shka lulu e renë. Nuk ku met një pa lulu. Edhe bagrenat. Kështë këtë kofe? Po bere bajri, se më kaloj ai farë lezeti i kofes. Pa ka dole be se vallo, het me rrë. Se sa është me ku? Het me rrë dhe më hollën, het më rrë dhe më... Ti po më shtim me vërtit. Ha, na ta së qas. Ha, ha, mere, ka dole. Ha. Kë? Qa u bo, besh? Qyr bre qa u bo? Qa qysh qysh e prish ftyrën? Po të zehër koka bre, hiç s'i ke qitë sheqera? Po i si qita shumë se të mytë sheqeri, po të më ta në të frymë. E ti da më mru për sheqeri, mytë sheqeri. Hajt një të rrë sheqer. Ka pe që t'ja do sheqer se e jo të zehër koka. Që e bo bodoll bre, ti e di qysh e pi unë kofen? Edhe me ru o bozar. Të ngra në adresë. O ty be s'ko faj të të rrë sheqeri, që ja kom qitë qytë që ja me qytë që ja. Kofe, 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 bre besh, kofe, ho bre, ho, me sheqer valloj, mos thuj të në që... Lo, që se ke qitë bëllë të ka hungër drejt. Po të qyhet sheqeri. Merë të bëhtë mirë, se që tash të këtë akum qëlluet, që centrerota. E, po që tash o mirë. A pas në centrerot në që se. Ja, centrerot. A bëhtë mirë. Pije, me të ndos. E, që tash po të knashka, jo, e shkum pore të zehër, bre. Ty bes po di ka herë po më shko dhe mu dëra dhe truesha bre po atua. Po, dhe kësha bo që që ke qitë truhen. Ja pak, po bes. Po pak, po, po, valloj. Hajde tash, U, bi ma mëre naj bakllavë për i bajramit që jenë metë, bi ma mëre të hase, shkova poshtë. Fa bakllavë, bes, ngë bakllavë, zoti baj madh. Bi ma mëre naj bakllavë disa metre, ma shumë se gjysë tepsije. Jo, valloj, kom gju jenë thartu, i gjuva që ato tu, tu kom latë në boshe. Kur o thartu në ej? O thartu e bes pa pos kërëshe hemë, qysh po menon edhe një o mas bajrami bakllavë. O thartu. Je more bodol të nere ka dy muj mas bajrami këna hongër bakllavë, pa kur o tharp kaq shpejt ej. Vallohe kërkova ish pastor tash po të travi se kum gjutu kum, ma çka me regres. Po tharp ba e heq, po e tharp ti ta ka cik qashtu. Qashtu më veke në gëjë kërkova pak. Tu kumllat isha shku ta kisha marrë regres, po e kum gjutu kumllat. Ha, bakllavë. Tash i kisha hongër një dy grusha që. Ak Maroku e ti vesh me rrasë. Që ke bo bre këtë dabja pi gjumë sene qështu pi hup. S'pa ko kush i ha, në vallohet, mja s'pe i hoj. Ai ham ka dal dal. S'po, s'po i ha kush. Ku? Në vesh mirë të boft. Bleje bakllavë, bleje të qes bakllavë. Po, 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 blej tash bakllavën e për dit. Në, Allah hire mos më thërë ma zatë të shpirtin, lëfko, lëfko, mos më thërë betë, po po mjesin punë. Pa krye darongi kam që atje, edhe dueni kam që ato du purcia, goti kam. Në në bona e mirë, ti vesh mos me furë. Eh, haj. Si të falsh e prish. Ti jetë boft mirë thërëm kër të pesh. E mira gjithë. Frymën ta ndoft, s'ta nxoni, mos të rrot, të më të rrot, ja to rapëtën. Qa po të. Hëllë, hëllë, Knoqi pasha su. Pa pijet kofja e sherit, be ku me di qa për qesin, kur farë shije, kur farë, si me, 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 me bo me ujtë kanalizimit një herë, hajt me deta. Që kofja katunit bia, që kryhet. Ah, sytë t'i qelë. Ja, ushet menja i kom gjitë durbit, që tash me konë dikush malë që atje, e shë. Mos mujsha me dallu kush e shë që janë njeri bile. T'i qelë sytë bre, bia, katun. Ah, Rifa! O, Rif! Jo, vallohi. Ku, ku, ku. Kape? Ha, ha, mirë. Vallohi, thash. Ah, si kjo, më ka knosh. E të boft mirë, jo, rape. A ma bje bre qatë bisht që aty Allahine. Kanë? Bishtin! Cëllën bisht. Qa po më këshyrë për masën e bisht s'kam? Thash mos t'ka dorë se këtu në heri thëshëm hajrëllohet mos për kofë, sa del bishtit pas ka hongër drejt, pas ka dal. Cëllën bisht. Dorë po për me mua qa? Prej pak po ta thilë bisht, po shka zë dita me dil. Bishtin që e pruna në gjumon. Ua, bishtin që e pruna për puzore? Për qa? Për puzore, a bishtin e madh, bishtin. Po dhe bishtin t'janë zjes grebujs. Dalë të grebujsit e bëj boshin gati. Po që po ta bisëm ke zatet. Se e kum ble darë panxhik një 3 kila. Ane, ane. E 60 fije speca një 40 patligjona. Si vjet nu edhe do fafaruena mi mirë se e vëllojt mirë ata. Po shkojnë me krelone me pasule. Thash të bëj gati se ty be keti kam i laj hollë këtë kepë t'ju kam bi pasha zotit. Hë. E, një bisht e që njëri jetë, me qatë bisht. Pa mi lypë tjetër sen, e hadresit të ditën jetë qëti. Bisht më, 2 evra. Qatë bisht ta gjonë, që, me. Ha, se erdha. Ha, ha, se erdha. Si to kështë e lypë. Qa për dyën? Me qa për dyën janë gjithë grebujs. O? Janë gjithë grebujs. Po. Edhe shkoj, i marrej lehtë për ke, pas. Po boshe. Pas nive që thasha? Po, po, ane, ane, veç puna. I kom denja 3 kila arpangjik. Po? 60 fije speca, 40 patligjona dhe edhe do fafaruhen atë qyshit do me qita nena se vallaj të mirë me krelone me pasol. Edhe për posol, valla po t'jepe në po të jetë me posol, Po, po, ka fry. s'po din njeri më nji. Ane, ane, në gjithë ja puna. Para kësjove që e gjuva lëpën me taj rosh rëzak shpitë zë thy bishti dy cëpsh. Lyps. Bishti i grebuj, si e Jere lyps. Po Po të ofë dom latro, po që si bjet hajvanotit. Po që, po e tren tash që s'po le me mjel. Po gjëna besa të do të me morë me të mirë, o, ja, sa gjëna heq. Hasu po shkoj me, a kina ku e kes? Ti edhe ti baleshish me jeme të nresh në rëzak shpinës me qëto. Po vëlla me të lumë djem ty me ma këshehi. Që grojzi këtë. Shuj ku kollë. Bes po hime ana po të dhe naj dëshirë me ta plotësue. Hiq mu bre çfarë dëshira, eh. ti po plotëso dëshira. Hajt. Shëre nere. Janë gjithë si të po, pak i drejt po, me ja gjetë një harë pazite që është vjen ma përshtatë shumë qëtë. O që që, o pasha shpirtin e në shumë, o djem, o, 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 dhe një me që më traktorin, o e rifë, rifa, e dre, Thuaj, thuaj. Vërtet që brasha që më të traktorin, Vërtet ju mere vetë, vërtet ju mu nuk më tuata, vërtet ju. o pasha zotit të me hungë dhe, vërtet që bre, Po vë së më tuata, po që e në të bo bre, po që mu të krejt. Të Po. mone, mone, po vërtet që bre të se s'pa dume se po ma marrin një nati, Po mu nuk më tuata, nuk më tuata. Shumë të kjo, shumë aty. Une, pasha zot, une, une ku marrë një kamion me hymta. E këpotën o s'pohen, ta këpotën o s'pohen. Une, Qua vetë, e preshën, qua, qua, o, une ku, o, pasha zot, ju. Po veç mos Shka? e bëra, po ne bre mos O, e bëra. pasha zotin, pa e myt me dorë tem se Po lo. mo bre, Në të dresit. ku- Gjëna. Vesh edhe i here. Jo, për që që i kam bo, bre, po do me shmëntu, po në këto se kom marrë me i myt, ka 2-3 vetë, jo. Pasha zoti, mi orë frizk, bëthën një voji. Vesh mi u kallëzej. Unë e kum blen një, kështë një ka një me renë me me lumë me të, jo me shmëntu, mrena ko me shtire, mos gabëni me orë me nxirë dikush. A po merr një vesh ajo? Po! Po! Të esni të herë kanë ka shkuë që në qërë, që që e kam borë rëdve. I të rije pa ta blebre pasha zotin. Ka të kështin në salëm, që atje që ty bëndi kanë hypë mo. Të ngran të dresit. 12 evra kum ble traktorin kënë ka shmontojnë. Si të rëndë. Ta të bete kodës. Edhe ajo pasha zot, edhe ajo bëllë shishme me të hi vrizg bashkë me këta. Erdh najti dy net, bëllë mirë, u qu shkoj atje të burri vetë, mi lakta ta me lunat këtu. Edhe vallaj me t'ju hi vrizg, me t'ja vrezg bëthën. Kaj du, kam shkoj nerva, ty i bën dhe njëri, çka jo bën. O Rif! Rif ka! Hej, me atë loshin që nuk t'len jo ora, be zot atë e me të qosht, Po, pasha zotit, Jo, po. po, qa u bo atash? Legojnë! A qa po dënej se më sa të jetësh, ja sa dy metë, ku- do me ne... Vallaj do me hongër për tati. Ja që sa që tu, e kam një qështu, do me najtë ves me të plotësu dëshirat qa drejt që kje bre. Ku, A, ku, nuk, mere. kjo, kjo bodollë, bodollë ta bën. Ha, qa A shërin bima? Rëshëvën? Në bu nese kena qu, s'gua rëshëv, që rëshëvi. Jo rëshëvin, a shëvin. A shëv. Jo rëshëv, hashëv, qa shtaj? Liroçkën bre, liroçkën bima. Mrena që ti. Liroçkë, të lem, në qa po të dhën, liroçka, cëllën liroçkë, tash ku? O me bisht verë, që ty pështetën o. O të pështetëshën 40 ka flasës, të pështetën një herë, bre, 700 të hongëshën. Qyr këqyrin ata. He, ala e këqyni se me t'ju ardhë shtangë, masi s'po mu ju nëzo. Po nej bre rahat, aj rrehe, Allah, hila i Jo, ke rre. Allah, po, po, ma herët po, pak, po. A ne është ma mirë pak e lyke se heq. Jo, No. po, po, kur të këshysh ma mirë pak, mirë rre se heq. Allohe, po ja ma mirë, bëj pak, në është vetë shumë mos të sjell. Ku po shkan? Bosën e lastik që atje, ti bëj Anë. gati. Jo solla ta nxa frymën së nxehtës që kesh pak pozit. Kush ta nxa frymën, që je të Pa fryna besh pasha zëtë drë ta nxa frymën, në të fryni farojnë pak së nxehtni, pa dryp ta nxa frymën. Pasha zoti je të ma pështil, ma ti fjollë që je të fol. Unë edhe si jam budall, me ati kam. Haçka, haçka, milli, Eh. mos më thërë more zani, lasëm Sa herë kam nevojë kam e thirrë, veç po të kallzoj. Pasha zëtës ta ka ka këndo me Edhe më më vallahi nuk del, të ka humbër friskën ti për ata. Ja ba, tasha, moshna ta ka flat, edhe ta ka pila se koda. Vallë tash hajt mbrana që atje. Bismillah. Vallahi ata dy rreha do m'i rre dhe juve. Hiq më një bre, ik që nej. Sërë njerë, që edhe qeni për thet hiq të lëshën e një në bënë. Kallëzoju. Që, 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 që. Pasha zoti s'dojnë më mlanë. Si me konë të rifes të. Keti ka ngo, hiq më një me mos mu përzini, që që është e ras kryet këtu. Oj, oj ti, ik që nej. Ele, bismillah. Hajtë që nej. Sërë njerë. Që, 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 O, që. bab gjysh! O, bab gjysh, bre! Po do bre? Ej, më qej gjysha me të nimu! Kallëzëm qa mujna na me të nimu ty. Më mnimu? Po dhe? A di qa muni më mnimu jo? Fël! Ti me gjitha tjetrin. E vetëmja ndim që muni më bo mos më më pështillë këlla bëthë shtu. A ka mundësi? Apo tani më mnimu? Po, E, hajtë hiq mu. A ju rehe dikush juve ma herët? po, Kush? te, Unë e qaj një ajti jam, apet. Apet ju rrej. Hajtë boni bëthën. Hajtë hiq mu piktuj. hajde Qyre, shkojna. qysh the? Qyre dhe inë to? Vallohi në torsha. Një me dhe inë to. Vallohi dhe ju. Ju, pasha zoti. Ue, Rif, bre! Rifko! A dhe bre lidhi qëto pula? Pa qa u bo, be, qa u bo. Ka pe bre lidhi be si gjima me diçka se qëtë. To hrem bënën, s'po. A ja ke ble konepin. Qëllin ka në be? Me i lidhë se këtu ishin lap. A, Ka i ka zot, ble lidhe kaj be. kërpesh. Ha, ha, bleve kërpesh, a di. Na që po ti ka legej? Hiq mi bre. Hesh nona, hesh nona, hesh nona qika janë se kjo është i takat në kry. E vëllai ty kanë go krejt që Me që arez, të përzihen. jo shtin, me arez. Hajtë bo që që atje, hajtë prit Pa, një pa ditë. kryhe në besë janë cujnë botë bota me mu ka pa shkaj po vinë. Za zëtë sa me ti prish në Qysh, qysh me rilotun e këtu, qysh me bo gati për Sa bo. zëtë lina kësham kur ti ngojojna se veç në gjëna heme aty se po shkaj për ta pure grabujnë se pas ke pa harrua me mor grabujnë. Hajt Hajt plera. shka, hajt. Ha, hajt. A ki qi qojt? Po, po. Pasha zoti jesë dhe me mujt me punu me. Ja, le. Hu, aj një mirë për a pesh një qeni të mbo. A di që duhet me mirë naj kepër, naj patligjane, naj hudera, naj spece. Pasha shpirtin unë si është një mirë. Pa i valloj me pas konë të rifes, shumë mas mirë është. Qëraj, që ka, ka kënën, aj pa thirri bre këtu e gratë tua që atje. Se s'doj më mlonë me punu. Jo, pasha zoti është tek si myti pulat për... A po më hjek në ajo? Vretja e funit. A po më shëni me punu shtë ajo? Ha që atje. Nëse pasha zoti e rosh. Hiqo. Qëreq. Pasha zotin kofshin men që të e pula zotin vraft. Kishin bo vubile. He, qërek. Ik bre. Ja. Definitivisht e lash. Valloj me radi, pasha zëtë e na ardhë kënoqa. A di lyet shka jem. Vallohe, po i kum kry. Po, po, këna hongër sa batën atë mira. Ti qa po bëre, po vall, qa po thue mëri, ku është? Ku er mëri, vallohe. Se pas na pa dit me radi, edhe që kjo, ja, ka ka pa konë. Qa tha? O, do, qëqë, qëqë, ku er? Po i pasha zëtë e kum dit. Ja, ja kum dit që s'vin sen. Pa ti ftyrën e ka ajo të presht, zytë i ka, së së së, zugorjecës. Mos kesh dole ata të gjithë, qa po, që që që, që. Uf, dola janë gjithë, zemra mu bo mal për këtë lajm. Po te di që na te hasret e presu me ndodhë diçka, e me kesh, mirë është, vëllai mirë tonë, po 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 thylin. Po po kësmet po vinë verës, po që u bo bre beqo, po që drejt që kje bre? A fole bëll? Pa fëra me na dja, tu ka ka konë po le gruan dhe të fërë, kus që thash të lom me i bo luales, qa kje? E pse mu po më thu po hi 100 mijë, unë e kam këtu të po hi këtu si kabinë telefonit të folë telefon, çka je të bo? Po se më tre jam thirre unë gja pak ta jesh ma... motrën ta hanë. Se te e kryve u liro të bosën a që u bo? Ke, të kom ko, po çfarë kryni bre, po unë është e kësi myt me pula, s'kam aty. Po qa bo, Po e pula të punu. Po home se në suhe mas, mas liroçkave, mas njerëz dhe le pula. Mirë po, zotin, njëra ta me lunat atje kënë të e shmontu traktorin, tash pulat atje s'po më lënë rahat, që moca s'më la mu ulë këtu, me nëzë gjitha ven. Po home se ketë, po të pengën që u bo kështu. Ti të fol telefon. E thmive që ajo bone? Që që ajo bone? Asha zë, Kape, hiq mu mira dije. Ha. Thërë kodën, thuj, me, adhe me rrë këta dy dreshin që mi le këtu. Qa ka ja punë erë najti dy net, vetë shkoj mi la këta këtu. Po shpet vetë janë. O, zoti madh, jep men, jep men, se s'u kërka. Sërë një herë. Ha. Kur të vjen dhe të rrimë me ta, bila soj pitutën, s'po s'po lazdrua. Mu s'pam të lutem me vëlla, veç mi myt. Qa të bajshim, bre, qa të bajshim, se që mëra dia, po, qa të bajshim? Ja, me qaj bënën traktorit kënë të janë nuk rrët, bre. Unë e kum bli ato me lusin i jo ka dy tre vetë me çmontue. Pa ma se nga të A ti qove më vetë, Na tha, erdhaj, Harisi tha, na tha gjysha me të nimu, a ti qove? Jo, më në si posh, i ke njeki ke shashtris. Qysh be, si posh? Si posh, kë ka norë më ta lu, po mirë ta bojnë, o, kët, o, më së di, a me thonë lu një farë. Qysh be me ma lu ajo, tha gjysha na qaj, qa mundë me të nimu. A si kom po, a mëre, si kom po, ka ka norë më zuju bo. Aj mi zeviri tjetër, aj rrike ma qanej, zgëdzej ke më rrase, ati. Hajrullohi, a? Hajrullohi. Ma se ngos me se i vëgër s'po po, din. Po, ku s'po din? Hajrullohi. Qaj s'po din, a? Jo, ma gjënoj. Unë e këtina i thash ndihma ma modhe jo t'ja me mu hjek pishtuit mos po pështillni ka bë, tha, di qaj thaj? Qaj tha Hajrullohi? Tha lepe dhin ta. Pa në deli e besës po din dhin ta në dhin ta. O, ta, aj thejke, Harisit i thejke lepa gjyshin dhin ta, jo të po me. Pa sa zëtë problem, këtë ka go, se që më radja. Allua më radi, po, po, plaç. O, le më re radi, thërre kodën, thua dhe merri, se na kallën. Pasha zotë veç mu tranu. Shehër s'po ma dënë, në katën llugë. Ty bëndin i isha me po, veç mu tranu. Ku me kap kryet në dyrë dhe me dalë malë, që po dalë pasha zoti. A po vjeti me mu, hajde të shkojmë bashkë në malë që atje e nëzanti na i mi. Po pasha zoti. E qështu pasha mixhën, të sumet të tërsen, veç me boa si farë. Qyshe, qysh për e besit gjithë po herë që kam problem. O Arif, sho be qa fshis, sho se ty be një të bo sen, po është. Gotë, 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 gotë. A ka dole vallë, do, me thyen fyt, je pa, ha! Një mama bre se ti me atë nga ndresi telefonit të në ditën që edhe me miradin që po flet. Ha. Qa duhet me bo në fund? Këtë fund? Po. Me shtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. Kë tro, qo, pa jo rabi. Oj, qurë. Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur të kryet video me prej katë farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, pa se di unë, të rëdjolën. Të rëdjolën, së vesh pa më ngështa. Haris! Po e vërbat që të. Gotë, gotë, gotë. Qa duhet bra ding aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuse që është aj qyshe ku emrin ajo? Subscribe? Sup edhe scrub e bëni aty? Qysh subscribe, që i të thonë babgjysh? Pa tha subscribe. Subscribe! Su, subscribe për i thet kë. Që pa thu sup e scrub vallohet. Sup e scrub. Edhe gjermanisht. Unë e di e bes për i thëshën u boneren. Mos harroni ju që jeni për Cili joshta. njëri për që i të thonë? Po ju e bre njeri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. Ah, U boneren. Gjermanisht ka ka ajo. Gjerman. Ha. Gjermanisht është aboniren, ju që jeni në Gjermani e bëni aty aboniren edhe tani vetë YouTube ju kallëzoj kur të qesëm në naj video të re. Edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe subscribe, pasha zëte. Po, sup edhe scrub, po. Bane, mos harroni Keni atë me të kuqe. po me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thotë aty. Po. Po, prekne, mos shëtoni, prekne se në qësh. Pa, pa pare me bo ajo? Po. Pa pare ka kam me bo. Mos harroni e bu subscribe. Arif, Hej, kush i shkymi dritat bre? ta drita bes. Jo, ma pas ka, mi pas kam shil syt me plestar kishe u bo terë. O, aj shirë, po që se është. Tash të mos harroni, Hë, e bëni super skrapa që. Edhe u bë njerën, mos harroni lëke se valloj pa pare është të besh, po thot djali pa pare. Edhe na shyhe neve, kanë më kënoq, dhe kanë më kënoq. Se s'po mu ja centirat kjo. Se kur s'ka ditë m'ja centirat, a din? E, centirat ja ty. Pa e fëllesht.